Partia Demokratike në Kuqov denoncon se në fshatrat e kësaj zone po bëhen investime të panevojshme për qëllime elektorale. Kryetari i Partisë Demokratike të fshatit Tapi, Alfred Plaku, thot se në rrugën e shtruar është hedhur asfalt i panevojshëm, vetëm për të marrë besimin e banorëve në zgjedhje. Është bërë për punë fushate, thjesht rruga që është shtruar, hapën një kanalizim për shtruar ujrat e pishëm, edhe thjesht një tapet sa për sy e faqe. Dhe kështu është bërë gjithmonë para zgjedhjeve. Është bërë me kompani private, është hedhur gjithmonë natën. Ka filluar punimet në orën 10 të darkës. Thjesht është hedhur një tapet sa për zgjedhjet, është asfalt elektoral. Është herë e parë që bëhen këto veprime. Bëhet për fushatë elektorale kundra kandidatit që ka dalë për bashkinë e Kuqovës momentale, zotin Lefter Maliqi. Thjesht është një mashtrim, asgjë më tepër. Plaku denoncon se nuk ka patur asnjë tender për investimin në rrugë, një ndërhyrje panevojshme pasi në të nuk ishte probleme. Ky asfalt është bërë pa tender, është bërë thjesht për fushatë elektorale. Firma Salidari. Ajo e bëri këtë rrugë. Edhe trotuari që është punuar për këtë rrugë është gjithë bar, nuk mund të kalon asnjë mushuar, asnjë invalid, asgjë për gjetë. Gjithë njerëzit prapë kalojnë në rrugë kryesore. Kjo është thjesht një vjedhje masive që bën kjo bashki. S'kishte asgjë rrugë, rruga ishte mëse normale. Kryetari i Partisë Demokratike të fshatit Tapi ka akuzuar se këto veprime në prag të zgjedhjeve vendore mbajnë emrin e kryebashkiakut aktual të Kuqovës, që garon sërish në siglën e Partisë Socialiste.